ne jemi në mbështetit plot dhe pa e kujvok të policisë shtetit, të veprimit të saj në teren, të sakrificës edhe njërzore të saj, të gjithë veprimit dhe vendosëmërisë saj. Dhe këtë herë, jo vetëm ne, por e tërë politika shqiptare, pa asnjë dasi, pa asnjë dallim, duhet jetë erështuar në mënyrë të qartë në krahët policisë së shtetit, sot dhe në vazhdimësi, dhe deri në minutën e fundit të përfundimit të aksionit policisë së shtetit. Ne jemi në mbështetje plot të këtij aksioni, me të gjitha instrumentet dhe mjetet politike, me të gjithë frymëzimin politik të duhur, në mënyrë që përfundimi i tij me sukses të jetë provë e qartë se si forca e ligjit do të veprojë në çdo cep territorit e kushdo shqiptar do të ndihet i qetë në vendin e tij se ka pikërisht policinë që ai ka dashur.